Treni blu do të ecë drejt 2025-s me më pak vagonsa, ato që i pati në zgjedhjet e kaluara parlamentare. Jo noga të vi, po të vi Berisha vete. Sigur kjo punë është mbyllur. Kreu i LZK-s hellmosi drejt partive të tjera që aktualisht janë në parlament, por dhe ato që janë të papozicionuara me PD-n. Por ka një kusht për to. Vetëm një formulë për të hyrë që i kënaq të gjithë, është kjo, hapim listat me marrëveshje. Po u hapën listat, ka vend për gjithë, për protagonizmin e X-it, Y-it, Betës, ka gjithë për vend. Nga lista shehë nuk ka përjashtuar as Lurzim Bashën, që të vetëm një gjë të sigur deri më tani, e ka se nuk do tjetë jashtë garës. Pranon listë në hapur, me hynë garë, para qytetarëve të tuj. Halër minë se qofë se ka kurajën për të përplasë vetë, si që ka mundë. Ndryshe nga ai, Fatmir Mediu i Republikanëve ka vendosur të qëndrojë krah demokratëve të Berishës, si e vetmja mënyrë që favorizon opozitën në elektorat sipas tij. Ato mandate ose ato vota që nuk kthehen mandate të këtyre partive shkojnë pothuajse dyfish në favor të Partisë Socialiste. Mbi modalitetet dhe pozicionin e secilit aleat, Mediu thekson se është përgjegjësi e PD-s që negocioi dhe votoi ndryshime në kodin elektoral. Formula e krijon një problem jo të vogël për zgjerimin e koalicionit. Shpresoj që ata që ranë dakord, do të thonë për miratimin e këtij kodi zgjedhor apo këtij ndryshimi zgjedhor me marrëveshjet, kanë edhe vizionin dhe strategjinë për të shpjeguar se si duhet të funksionojë një koalicion. Përndryshe do të përfundojmë pastaj në interesa të vogla se kush do zëri vendin parlament pa menduar se si fitojnë shqiptarët. Por sërish mendon se ka një formulë që mund të kënaq partitë brenda koalicionit. Çdo forcë politike që bëhet pjesë e një liste të Përbashkët duhet ta shikojë këtë listë si një pjesë të një kontributi për të prur vota për të shtuar numrin e deputetëve të opozitës në mënyrë që të fitojnë zgjedhjet. Nëse do shikohet pastaj në mënyrë preferenciale se ky është imi, ky është joti, un jam deputeti, si deputet, atëherë as më shumë as më pak po shikojmë për gjetur një vend pune. Primaret e demokratëve nuk janë shqetësim as pak për aleatët. Unë nuk mendoj që statuti i Partisë Demokratike është statuti koalicion. I pari mes të gjithëve që hapi negociatat me PD-n për koalicionin e mundshëm, ishte Ilir Meta që i shkoi të hënën në zyrë flamurnokës, ndërsa me krerët e partive të tjera të vogla, numri 2 i selisë blu pritet të takohet javën e ardhshme.